Hej som bera mirë se prapa dhe me një video. Ademi Knej. Okej som bera, mirë se ardhët në Minecraft 1.20. Po, som bera, sot kena me testu versionin e rrit Minecraftet. Në fakt ky version 1.20 që nuk është dal hala, po është dal snapshot i ri. Që çaj bjan ky snapshot i për ju që jeni 3 në Minecraft. Minecrafti çdo herë kur don me qit një version 3 të lojës vet, njëra i qet do far si trailer ose si do far teasers për versionat e ri. Kështu që kësaj herë ky snapshot i është snapshot i për versionin 1.20. Kështu që nuk është snapshot i final, dhe thot nuk është produkti final se qysh tek shaka me pas, po janë dosanet që i kanë shtu tash. Aden, janë dosanet që i kanë shtu tash, po edhe dosanet tjera kanë mi shtu. Kështu që janë edhe dosanet që s'komi përmenu në qëtu që janë diçka tjeshta. Për shambull, fillojmë njerë kështu. E dini që dru, kena edhe dru Tower Worldit, po kena edhe të netherit. Ta shti ma heret, edhe të overworldit, edhe të netherit, e kanë po zonin e njët. E tash? A një të evrej që nuk është më njët. Që veç pak t'ja unoli muzikën që përmeni ju ma mirë. Veç një sekund, që? Që? Që kjo? Oa, dhe kur pëhet shën to, zot tjetër për qëtë ka, këshyrni? Që, që to janë dhe thët drutë e netherit. E që to drutë tokës normale dhe thët e kanë zonin e njëtë, për që to shumë zonin e mire paskën. Që kjo është një ndryshimi, por janë edhe do të cicrima tjera matë vogël që, matë vegjil që janë, që i kanë ndryshu. Tashti, shkojmë me blokin e parë që e kanë shtu. Që sheni të po kena bamboo planks edhe kena bamboo mosaic planks. Në kone e njëtë kena bamboo fences, dhe thët njëtë si fence tjera që shenë që. Për shambull oak fence, këshirë, oak fence, bamboo fence. Ta shti këta bamboo fence janë fencat matë bardhë në lojtë, dhe thë që sheni të e po. Edhe mdo këtë është druni ma i bardh, a është breza ma e bardh apo bambuja? Okej, breza koka, pema e brezës ose birch wood që shithuat anglisht, koka ma e bardh, po kjo është si diqysh ma e verë. Po garant nuk është kjo tekstura e funit se duen me bëa dhe ma smooth që tekstur. Kështu që po, që shini të po kjena bambu planks, bambu mosaic planks, bambu fences, edhe bambu fence gate kemi. Kone njët kena edhe bambu, door, ose dirt bambus. Tjetër kena bambu mosaic slabs, mosaic stairs, edhe bambu mosaic slabs. Tona bambu planks, ose ndryshe bambu slabs, edhe bambu stairs kemi. Po kemi edhe bambu pressure plate. Kena edhe bambu trapdoors. Veç pak mdo këta dhe këta e kanë zonin pak ma ndryshe. Pre ta shë? Po shumë, shumë najse paskën zonin. Sondat shumë najse si paskën. Tjetër, këto ne kena kemi bambu buttons, kena bambu sign, po edhe një sign i ri që ushtu, kena bambu hanging signs. Ose për ndryshe kena hanging signs, që dhe thët butonat. Që e pëmëshim me bo muzik. Tjetër ndryshimi ma i modh është që kjo që tu. Po, një herë. Këshyni sa, sa zonin e bukur e kanë. A jini të jini? Që edhe nëse së pëmunim i një mirë. Shumë zonin nice. Zonin ekstrem nice. Tjetër që kena, kem qësishne raft. Dhe thët nuk janë më qëto boats, po janë rafts. Edhe në qëto mujnë me hyp dy veta, dhe thët në kone njët. Edhe skini na e dini për cilës anime o që kjo skini ajo. E tashti vim tek devja. Oj deve, e të qënë kom, qënë kom. Shënë i djemë. Devja, koka 2-4 ora e madhe e mdoket. Që i bje 2 metra koka, po 2-4 ora e madhe koka. Edhe që shëvrejta unë parzit,
Sombera, devja ko kam do këtë mobi vetëm për momentin që mundët me hyp. Veç një sekund. Që mundët me hyp në dy bloksa, se parzit kure provova, që si jëm gabimi ka hyp dy bloksa, pret? Ja që shtu s'po boj kam, a pse të fansit për shambull po mund, të fansis po mund me hyp, këshur? Që api thej që to, këshur një dhe thët? Pa kur far problemi pi kalon fansit. Ta shti që shedini ju, kur ta prekni space-in, kur jeni me kali, kali kësen, të devja është pak më ndryshe. E majna space-in? E lëshojmë. Devja nuk sen, po bëhet dash. Nëse keni lujt lojen Valorant e dini se qa është dashi. Dë thët nuk ko që o të këcy, po thjesht o të shku për para si ma shpejt diqysh, këshir? Zdia i bjen kjo këcima jo, që për shemë lajem që tu bam? A peshe, gati kejt uj në kom kaluve që shtu normal, është pak ma e ka dalt. Nuk o si... Për shembull si Kali, Kali është më i shpejt. Kjo veç dashin e ka interesant. Nuk e di për shembull, a e kish përdor dikush që to për me shkuën rrugë të largët, s'ma merr mendja, po po më intereson brut që kjo mrapa ç'është, veç një sekond. Dashi ko ka shumë interesant, bro. Prete të shojmë këtu, që tu mrapa po më intereson se ç'a ka. Ma merr mendja që tu mrapa kan me shtu një farë update-i që me mujt me pas chest mrapa kjo. A din si gomari që shë ka chestin mrapa edhe kjo garant ka me pas një chest mrapa. Se këshur, ka gogja vend që tu për shambull për chest. Që tu është super një farë vendi për chest. Ta shofëm kur del update-i final, një pik një zetë që final kur del. Jo kështu si snapshots, po tamam kur del këshyrim, nashta e shtoj nëj far qesti, aden? Tjetër, që tu qa kem, që to ju kom kalzu, që to ju kom kalzu, këtë këto sa nëm do këtë ja u kom kalzu, ta shte vim që tu dhe thë që shë kini po anena, opa, të e shtyp cën, të dasht me bo zoom si Optifine, po tash mu kujtu që s'kena Optifine këtu. Nuk e kem kur far modi për momentin. I kemi që to hanging signs, po në kone e njejt, nuk o që e kena veç Bamboo Hanging Sign-in, po kem Oak Hanging Sign, Spruce Hanging Sign, Birch Hanging Sign, Jungle, Cassia, Dark Oak, Mangrove, Bamboo, Crimson, edhe Warped. Dhe thët ketë lojet penve që i kena muni me bo Hanging Sign. Edhe tjetër që kena po man fund, që shë dini ma herët, librarit ose bookshelves, bookshelvesat janë kon janë, se nuk ko që kanë mi hek qëto, qëto kanë me me qysh janë, këto janë dhe thët për enchant, nëse donë me bo enchant dhe thët i që qëto për rreth edhe mund me bo enchant adin me level matë lartë. Qëto janë bookshelvesat e vjetër. E tashtim, këto janë bookshelvesat e ri. E qa ka rrisit e këta bookshelvesat është për shambull shumica prej neve, kur bojna enchant, e morëm një liber, bojna enchant, apo? Që për shambull që shtu veç një sekund, ti e ki që to që, bam, qam dull, projectile protection 4 shim ka dal. Okej, okay. Qa nuk ka ofru deri tash, nejse hala po në ofru që kjusan, pasi që nuk u dollë halo verzioni final, është me bë një qësë që shtu anash, edhe milion librat anash. A më tashmo jo. Pse? Se to është i këto sanë e tjera mund milion qësë, e librin e merë, edhe qëtë biblioteku. Unë e tash jëmë creative mode, adin edhe veç pak që për me po ju më mirë. Qësë survival, bam, e qëtë. Edhe jetë libri aty. Dush me morë, bam, e klikon prap edhe e merë që ku e kom qëtë liber. Që edhe ku janë këta libra tjerë për shambull që i kom marë. A peshe, s'ki nevoj mo me që këtë libra që tu që shenë, e një të e po. Ashtë i muj milion këtë që shtu. Që, bam pilo këtë librat. Apo, që muj me bot tash? Prap një risi tjetër, tash kena bandën. Bandën lësë ndryshe thesë.
A din si Robin Hoodi që i mon paret me një farsi thesit vogël, qasish ne kem tash. E merë librin, ba me qëtë, e merë librin e veç pak, e merë librin. Oh, libra s'pë bojka, libra djem s'pë bojka, libra veç s'pë bojka sëmbira. Interesant, për libra pra, i lojna libra që tu, ku me dit nashta kanë me ndryshu që të sen, ose nashta gjith ka me jetë që shtu, për nej se s'ka sësh nëjfar problemi ma. Amo, masi që kjo nuk funksionon, na e dim se qa funksionon dhe qka tjetër, edhe qa jo tjetër, veç pak se, Sambera pak problem pa kam. Bro, veç pak me qëto e merë, me qëto e gjunë, okej, okay, qa. Kajtë sanet mujna milion që tu në bundle. Po nisa nështë që kjo bundle i ka ven veç 64 slots. Po prap se prap, edhe 64 nuk është keq, përshka këse në fillim të lojës kur jes ki shulker boxes. Edhe për që ato i ki shumë për shamull do sanet që i ki pak. E ki për shamull na i lullet ka pëlqyje, e ki për shamull një sapling, 2-3 sapling sa i ki, edhe ta është i pse 2-3 sapling sot me të nëzën ven inventory. Nëse nuk janë me një farsasie shumë të madhe, që për shembull që të sicat, këshirë. Veç një sekundë. Kam nevoj për shembull për që të dy sica, s'po du mi gjujta, den? Ilo që të inventory. E ta është i halas kom base une, halas kom shpi, as kur gjë. Kam gjë diamanta në majnë. E ta është i qa me gju, nalësh me thonë, aaa, qa me gjujt mërë. Ai thu vicat pi gjuja, din tona prap shkon lyp vica, për shambull jam të thonë, se më në nëjësën ma vleshëm që kjo funksionan. Thu, a, prap du na me shku me gjithë vica, sa në vane, amo, tash, se ki problem se shkon që shtu, bam, i që qëtu, bro. Edhe tash e ki një slot free, mund mi qi diamantat, ose ka të di une, nëjësën me vlerët modhe. Që kjo është dhe tëtë një sani ri që e kanë shtu që u ka deshtë më shtu ma herët për shkak se në për modet Minecraft moti janë të përdorë njerës bundlesa. Po, nashta në të ardhmen që shtash, nashta indryshojnë i bojnë bundlesat ose thesat me kon pak ma të dhej, adin? Ma të mdhej që me pas ma shumë ven këto, adin? Që, jom të dashtë me qitë, më rëna së në peqesë. Su interesant, nuk përdi pse nuk po mle milion librat. Ma mërmenja që me qëto bandëla kanë me bo për shambull mu përzi bandëlin me diamantin që masnej me pas ma shumë slotsa. Ma mërmenja që ashtu ka mu bo, po prap se prap ku me dit. Versioni halon nuk është dollë ku me dit del për 3-4-5 muj ma mërmenja, ose nështë edhe ma shpejt ose nështë edhe ma nga dal, nuk e dim halon sa nësë ka thonë më gjengin, nuk ka përmen kur gjo për momentin. Po që të e nësane që i dim që kanë mu shtu. Po, ata mujnë me shtu edhe pëllot sane. Treja po në kone njëtë edhe në snapshots mundet me ndodhë që nësë s'ju ka pëlqy bundle-i për shambull, e hekin bundle-in. Kështu që komentoni ju poshtë kalzoni se qa kishit pas shef me pan qëtë verzion edhe qa ju ka pëlqy të ky snapshoti ose të ky verzion i ri që kanë me dalë që të sanë e qap ju pëlqen. Për shambull mu po më pëlqen që kjo deva, veç me e të pak ma shpej deva interesant i shkon, edhe me pas ven mrapa në qes, për shambull me kon i qesti mod, i shkon fantazi bro, shumë interesant i shdaj. Edhe dera kur po qelet e mshelet interesant koka, adin zoni interesant, soundi. Okej, kështu që sëmbera qika, s'ke për qëtë video. Like, share, subscribe, edhe... Bye bye!